Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Teuland Balla prezantoi dy bashkëkryetare të Partisë Socialiste për Bashkinë Fier, Ramjon Kurti dhe Adela Hysenaj. Ata dolën fitues pas garës së shpallur nga socialistët. Balla shprehu vlerësimin për garën në Partinë Socialiste që do të çojë në forcimin e strukturave të partisë. I pyetur për protestën e opozitës në Shtat Korrik, Teuland Balla ka shpërfillur jo vetëm formën, por edhe përmbajtjen e kësaj proteste, e cila sipas tij drejtohet nga Sali Berisha, i shpallur 9 grada nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kjo historia e kësaj proteste është që më bëj çik shisharak. Nuk e kuptoj se një parti që mbledh 7-8000 veta në një shesh, edhe thot tani do të ndryshimi kursit të kujt. Të tyre, është punë e tyre, është keqardhje e madhe që në kryet Partisë Demokratike sot është një person non grata në vendin më pro-amerikan të Europës, siç është Shqipëria. Në kryet Partisë Demokratike është një non grata për korrupsion nivelit lart edhe për do të quajmë minim demokracisë. Deklaratës së Teuland Ballës i është përgjigjur nën kryetari i Partisë Demokratike Luciano Bocci. Unë nuk komentoj komplekset e Zotit Balla në raport me drejtuesit politik të lartë Partisë Demokratike, sepse në qoftë se ka një person non grata në opinionin publik, është vetë Zoti Balla. Në konferencën e djeshme për shtyp, Sali Berisha përmendi emrin e deputetit të Partisë Demokratike Enkelet Alibeaj si pengi Ballës. Këtë deklarat, a i e komentoj. Tani Alibeaj në kam thonë, Alibeaj është me origjinë nga Fieri, shkruj që unë nuk komentoj Firakt, unë i dua shumë Firakt. Sa herë ma përmend mua Saliu emrin, aq të mira paçë.